Jemi bashkësërish, mirë mëngjes edhe njëherë krejt atyre që janë zgjuar në këtë moment dhe janë duke u shoqëruar me orën 7. Kemi një lidhje direkte së bashku me Shpëtim Shualin, menaxher i boksierëve. Ai do të na tregojë më shumë për Bernardin Joaka dhe Dielli Vranulci që me datën 19 nëntor do të boksojnë në Austri me kundërkandidatet e tyre. Shojmë ta përshëndesim së pari Shpëtimin. Shpëtim, përshëndesim shumë. Përshëndetje. Ku je momentalisht, ta dim? Në Vjenë. Në Vjenë je momentalisht. Si, në Vjenë, të Austrisë. Po, si po ecin përgatitjet e këtyre dy bokserve që me datën 19 nëntor do të ndeshën me kampion botënor, nëse mund ta quaj kështu? Mirë shumë, përgatitjet po shkojnë shumë mirë, të dytë janë në formë, pasi që të dytë kanë nga një sfidë përpara që nuk e kanë pasur deri më tash. Domethënë i kanë meçet e para për titull. Distancë për 10 rundeve dhe janë tu përgatit shumë mirë. Shumë mirë. Bernardini do tjetë i pari që do të ndeshët? Cila do tjetë kategoria që do tjetë? Bernardini do të ndeshët në kategorinë gjysmë të rëndë, drejnë 79 kg. Faktikisht Bernardini do tjetë i dyti. Dielli Vranulci që do të zhvillojë ndeshën për titull, domethënë për garanci. Parameqi i dytë është, fillon me Dielli Vranulcin, në orë 19, dhe pas taj vjen me që kryesohin bromis, është Bernardin Joaka i kundër Naser Bukinje. Qëfar bokser është janë Naseri dhe Ahmadi, se janë dy bokser cilt kam pas besoj ndeshe shumë të rëndësishme në botë? Po, filloj me Ahmadi Isakhan, i cili është bokser që jeton dhe vepon në Austri, me përjardhin nga Afganistani. Aja ka qëtëmu vetën në Austri, ku një e të është kualifiku për me pas drejtën me buksu për titullën e kampionit të Austrisë, që do të sfidojnë kundër Dielli Vranulcit. Për opinionin e boksit, një format për ata që nuk e din, këta dyën e ndesh njërë në muajnë majt e këti viti, mes të cilën e ka fitu Dielli. Në rrë pastaj, Ahmadi Isakhan e ka bua një mes tjetër, cilën e ka fitu dhe falë asaj e ka marrë drejtën me boksu, me sfidu titullin kampionit, se ai meç i parë ty në ka qenë meç kualifikues për këtë titull që dhe zhvillua tashme në 19 nëntor. Po, vazhdojnë? Po, vazhdo të lutëm. Jo, deshta me të regur pastaj rëndësinë Naser Bukinja, rëndësinë ndeshjes, këtu kemi të bojë me një nivel pak më të lartë, pasi të dy këta bukseri janë me përvojë më të madhe, edhe rëndësia dhe tjetë pak më e madhe, përshka këse kemi të bëjmë me Federatën Botërore IBO, International Boxing Organization, i cilë dhe tjetë meq për kontinentin evropian. Bukinja është një bukser afrikan, vjen nga Uganda, është 4 kampion i Ugandës, 3 kampion i Afrikës, një boksin amator, për momentin jeton në Holandë, pra të edhe ka të drejtën të boksoj për këtë titull që është për kontinentin evropian. Dhe më thonë është një bokser me përvoj të madhe, dhe më thonë përparësia ti është që në boksin amator ka një karierë më gjatë se Bernardini, dërsa Bernardini ka në boksin profesionist meqe më shumë, që do të thotë se kemi të bëjmë me një duel të rëndësish të veçantë, edhe meqe të tjetë dështë për mendimin të me për masa 50-50, edhe unë shpresoj shumë si Bernardini dhe të fiton këtë meqë. Po, shpresojmë shumë edhe ne. Soaj kemi të përgatitur fizikisht djemët edhe psikikisht, se ndikon, se do mos të sporti, boksit duhet me qenë kogja i përgatitur në dy anët, ndoshta jo vetëm fuqia fizike në këtë rast. Po, këto janë faktore shumë të rëndësishme të dyjat. Sigurisht, përgatitja fizike nuk diskutohet, po një faktore shumë i rëndësishme është edhe përgatitja psikike. Që qërë këta të dytë janë prej natyres të fort në aspektin fizik, kanë besimet vetën, i din kualitetet e ty në, edhe janë shumë përgatitun, në postojmë edhe bashkë ka njerë këpo mepet dhe mu mundësia me oshtru me ta, dhe më thonë po e shaj që janë në nivelin fizik janë shumë mirë të dytë, janë shumë të motivum, e din se janë duele shumë të rëndësishme për karjerën e ty në,
edhe kanë besim vetë vetën, nuk mendojnë diçka tjetër përveç fitores, edhe besojnë se do t'i arrijnë të dytë. Po. Janë thuaj se 19 ditë deri tek gara, djemt i kemi në Kosovë apo janë në Vjenë? Jo, janë në Vjenë të dytë. Janë në Vjenë. Në Vjenë, po. Aty zhvillojnë përgatitjet në palestrën ku na grupi jonë ushtrojmë zakonisht. Me trajnerin Mergim Delijaj, që li po arë të vjenë nga Kosova. Ko pas ko e komendojnë e adhojnë me atë përvojnë teme që e kam në boksin profesionisht me ndimu. Po kryesisht përgatitjet i zhvillojnë me trajnerin Mergim Delijaj. Mu më vjen shumë mirë që e keni një adresë edhe një lokacion ku mundeni një infrastrukturë shumë të mirë të boksit, ku mundeni me ushtru, edhe djemë të mundeni me më bo profesional, edhe më bo të mirë se e di qëfar kushte mundet nështë ta me ofru ajo vend ku mërgimi edhe te jeni trajner kryesor të djelmoshave, ndoshta qysh kish mujtë në Kosovë edhe pse kësha dosh që kjo vend, kjo lokacion me qenë vendin tonë edhe me shku nga Kosovë atje. Djemë po e përfacojnë Kosovë në këtë garë? Në këtë gërë djelje përfaqëson Kosovën, pasi është shtetës Kosovar, në sobërën e dinë është shtetës Austriak, dhe më thonë do të përfaqëson Austrinë. Austrinë, po. E për këtë kësaj, po. Për sigurisht që në një apo në anën tjetër përfaqëson edhe Kosovën, pasi që është me prejohet dhe prej Kosovës. Mirë po, në aspektin në zyrtarë, po që është shtetës austriak, duhet të përfaqëson në Austrinë. Po. Të falenderoj shpëtim shumë, uroj që djemë të kenë shumë fat, edhe t'ju shkojmë barë këto garë, në fakt se janë dy sosht, të cilat do të mbajnë me datën 19 nëntor. Ju uroj shumë sukses dy djelë moshave, shpresoj që të cilin fitore. Falimderit shumë, knaci që të patëm. Ju falenderit shumë për interesimin, ndoshta një informat shtesë për Ligën Kosovar, për adhërusit e boksit. Jemi të punu që duelet e tyne të transmitohen edhe në Kosovë, në platformën Art Motion, përshka këse në Austrije kemi transmitimin drejt për drejt të këtyne dueleve në televizionin shtetëror austriak, ORF, edhe jam në bashkëpunim me udhëheqjet e platformës Art Motion, komunikim dhe besojmë se do të marim këtë transmitim dhe për kretë adhërusit e boksit në Kosovë që të shojnë kretë. Ju falimderit shumë. Shumë mirë, falimderit shumë, shumë falimderit për këto informacione. Falimderit, shpëtim pash një ditë shumë të mirë. Falimderit për ju. Falimderit ditë. Knaci, është koha që të kalonë.